momenti ai në fakt ka qenë një dialog shumë normal, madje edhe me ambicie jo kriminale, të paktën me sa... Ka studiuar juridikë, nëse s'ka bëj. Me një familje... Po, ka ardhur për të vazhduar juridikun dhe nuk e ka mbaruar më duket. Pastaj për një... Për çështje më shumë... Çështje machos ose karakteri, ka bërë atë ngjarjen e rënd në Vlorë dhe pastaj i është futur kësaj rrugë në një farë mënyrë i detyruar, sepse iku Aratis nga Shqipëria, shkoi në Itali, përsëri pastaj mori dhe emër, mori me emër me atë karakterin e tij të fortë. Por unë doja të theksoja se mbi të në supet e tij është edhe një akuzë për vrasjen e dy policave, nëse nuk gaboj. Kam lexuar një artikull që fliste pikërisht për këtë ngjarje. Po, në veri të vendit, po. Tani, historia është që ishte interesante, pse shqiptarët, si kanë mundur shqiptarët në një vend ku dominojnë kartele jashtëzakonisht të egra të Amerikës Latine, jashtëzakonisht të fuqishme që nuk krahasohen me fuqira financiare, bëhet fjalë për miliarda dollar, që kontrollojnë plantacione, kontrollojnë ndonjëherë dhe shtete të këtyre vendeve në një mënyrë apo në periudha të caktuara, polici po e po, si mundën shqiptarët, domethënë që të ashtu. Sekreti i shqiptarëve në këtë rast është dhe duhet edhe ta qartësojmë që shqiptarët nuk janë kartel atje. Shqiptarët nuk mbjellin bimën e kokës. Nuk kanë plantacione. Shqiptarët aty kanë gjetur vend si njerëz që kanë tregjet dhe tregu më i madh është Europa, pas Amerikës me të cilën kartelet e Amerikës Latine kanë shumë probleme her pas here sepse kanë dhe dean përball dhe një kontroll shumë të fuqishëm. Pra shqiptarët janë ndërlidhës, po thua. Nuk janë prodhues, po janë ndërlidhësit. Janë dhe aksioner. Po, ata e marrin me çmim shumë të ulët, por kush është e veçanta e shqiptarëve? Veçanta e shqiptarëve është garancia. Garancia që japin sepse po të shikosh, do më thënë që dyshohet, shqiptarët janë organizuar, si do më staj që meren me trafikun e kokainës, kanë një kod të brendshëm, i cili në qoftë se ty të humbet, që se më vjeth malin, në qoftë se nuk paguet, etjer, do më thënë kjo paguet shumë egrë, një loj si mafja siciliane dikur dhe më egrë. Dhe ndaj ndodhi dhe ngjarja e Jan Prengës. Ngjarja e Jan Prengës ishte thjesht, ka shumë ngjarje që nuk kanë dalë, janë marrë pengje njerëzit, është kthyer malli apo parat dhe kështu. Dhe kjo ju ka dhënë një reputacion shumë të madh dhe kartelet ju besojnë sasira të mëdha.